do më folmë për Brana, që ja kemi vënë vetë se Serbia na dim që 2000 vjet e kemi hasëm. Po, do më thuash për këto po fol. Kjo do më dora na jashtë. Po kjo është e vërtetë. Po, kjo është Serbin. Kjo është e vërtetë. Natyrisht Serbisi i konvenon. Unë thash, i konvenon. Po thash, këta këta akuza që nuk kanë bë. Si le dëke, që për madhe, edhe në thëtë treshin, që i kanë thonë, dore së gjatër sërbise, e tha shumë kjartë, sot pas 20 vjetë që patëm dojmë, për sharon gjithat. Kanë pojnë, jo një kaset, për e gojnë atet, që le dëke ka që në hakë letra. Unë e më kojnë hakë 5 Wittburg. Po dhe këni që... Për të pojnë, anë, anë, le dëke e jo, po i ndë vetë le dëke, zvarë dhe atës këtë shumë. Që kjo përmlimi, që kjo përmlimi jëtë milajem, ka individi... A do t'i kalëzëj me emna, po vazhdoti, pa në t'i kalëzëj une. Kjo kohë si strukturë ka thonë le dëkeja, unë e lukë thashtë ndryshe, le dëkeja ndryshe, individi ndryshe, që sa i keni pasë që mërëna është shpi una, mërëna le pëkës, që ka punuar për Serbi, që ka për dy shërbime. Unë një tam si më lëpë kërë. A kërë, nëjtë asani pari, komandantë në qëkës? Po. Po, a kom të rathu una? Kushe ka të rathu? Ju dini. Njerës të lëdëkës. Lëdëkës? Po. Ka dhe me najitin, a? A? Njerës të lëdëkës, a? Ka najmëre me najitin? Okej, u për mua është fatkeci që në këta Sotenburg. E thashtë dhe fillim, edhe prapi vazhdaj. Për mua fatkeqësi, po s'kim shumë abo qëtajmë që këpo bërë që t'i vijet... Ku ta kërkojnë drejtsin familialet, sidomos? E atyre veprimdarve të lidhës demokratike të Kosovës... Rasti, për shumë, u këmi tyqit, ka që vrasje politike të dënu njashtë. Vrasje akcidentale. O, është i mbyllur, o, si s'pohim të ose që jonë zbulu. Nuk përdarën të ku bëtyqin se ka rast e tjera cilat i përmendi Matoshi më heret. Ku ta kërkojnë, kur ka të shtuar një drejtësi ndërkombëtare që ka qenë këtu, kur drejtësia vendore nuk ka bërë një gjithë t'ilë, ka patur deklaratat hapura të tyre që vetëm e shpresë është gjykata speciale. Po, akcidentale nuk ka. Unë për një qashë të një ka dëmi sharu kretë për mrana ma fulla. Kjo për të këtësia që nga njën i tjetë për mrana më për mrana më dhe jo. Ashtu nuk shkët dhe botë. E përse ty ka thëmë që e sërë për shqiptara? Jo. Unë thash për komptarës të ka fulli. Më falë, po, për mas pori ti po drejtuash, po tu LPK-ja mu po më drejtuash. Shiku, asim kon LPK, për fat keq, asim kon shik, si sa kon krenor. Shka zbor kjo ullë. Dhe që se kon dhe të bakë, më falë, ullëhet si të lidhjes demokratike të Kosovës, në kry me Isa Mustafën, me Isa Mustafën, krejt votat i kanë fitu, të thonë në kavro shiku, në kavro shiku, i ja kanë përmen bazenin e Radonicit Ramush Radinit, dhe në fund këta në shku koalicjan. Hatrimi jam. Hajde me ka janë tonë, ta petë. Po, ma shimi një shku se më Ramushish. Pore që përmen e Ramiz Ladruvcin. Ramiz Ladruvcit ja hecë kapelen për veprimtarin e ti komtare. Po. Po politikisht, këmë thonë, folturet parlamentit, Serbia më këthy mropa, unë nuk baj koalicion me Ramiz Ladrovcin. E pëse? E këta kanë bo. Ali, për më rama bojën, që të du të bëgat ashimin bojën. Më falë, bëjtë diska, janë diso parime njëtë, po e preke njëri unë, familje dhe në qështje kontore. Unë e kur me qëtë njëri koalicion nuk bajë. Zoti se ka. Jam ka kojtë, se kur i thëshin kadri veselit, ti e kriminel, a e merë ka hajgore. Albulena Agjiu i ka thonë ti e kriminel, me disë parlamentit. Me disë parlamentit i ka në thonë kadri veselit, ti e vrasës, ti e kriminel, shikujet në kavro. Kushe ka thonë? Antor të lidhjes demokratikët Kosovës të dhe vetë vendusja. E vetë vendusja, kushe ka thonë? A? Na kemi po, shiki, katore, qëta ka thonë? Mirde, etash, kur folë shone me emra, kadria më thëjke milaje, milaje, mo me emna, pëse më së me full me emna. Kur dilke ju thëjke, unë kam ju një shik, pëse si një të shik. Një ka folë këtë i thëj, e mi ka thonë situata që është aktuale, që kemi pru vetë në shqiptartë. Kom të arishtë, kemi pru vetë, që situatë. Ta shi, kom thonë u këti, kom thonë ati, pëse i në parlamenti, pëse i në menismen? Pëse jam krenor që më hi menismen. Me kanë me hi me listën serbe? Po me listën serbe, kjo s'pi shkakon së drakiqë, falë vini vetë. E ko minister e ko. Po s'pi shkakon, dhe shëtë mi hongër. Po. Isa Mustafën Rikallon që pa shkaku, dhe shëtë mi hongër. Ka mune dhe lënista kallët me disë sërshis. Une jam krenor që më kod deputet bashkë me Zafirin e me plët tjerë. Edhe me njerës plët dukës të minjerë. Më ka ndohë dhe mu. Po. Kom të ajshë më ka foli. Politikë e shësë përshtatë, më probleme i jodi. Une në gjako për shamëll, kret një grupë i madhe lë Gjakoc, për që i përnë karerista. Qa është? Unë e ma thëmë kumënore, këmë bërë mikë shpis, edhe nuk bësej për tu, për klikira, që ka kush. Edhe i me dalë në vitin 2000, nuk ka në thonë, nush me i kandidat për kretaj këmë të zdumër, edhe një në shumë grupit, të rrugove ka thonë, aja vras, aja i banë drogë, aja i banë të betë, që më ka thëmë unë e këta.
Këndajnë e kë grupi qëtë se s'kan ditë. Shumë sakë. I mirë rundin e parë, i mirë rundin e dytë, rundin e tretë, i kom letë këtë grupin, letë të këtë për shumë të këtë, mas do kom në dhe kom pas mekë, mas e kom qitë votat, kom pa qëfshej kretarë. Po në kom bëshmin të eme, po në 100 mjarë rrimë a shumë, mas do kom në dhe kom pa qëfshej. Parime të parime, nga mujë më shtuj, po që ka ndodhë, që kemi hongër vetën, edhe që to fatkecisht, këto grupet, që përshkrujnë, për portala, për dreshën, njëni për qëtën e marra. Po mre. Marra. Se nuk ka që shmiditin e qëmë kërëzil, shka ka vohë Jakob Krasniqi. Nuk ka që shmidit, se së unë atoj. Unë nga midit une, Rambuja, unë nga midit Zafire, ti, unë shmi, se dhe Nalili, ku po Nalili, s'ka pa shmidit. Veq ata qenë ahra të i di, s'ka shmidit e qëmë kërëzil, shka ke bohë.